Fusha e minuar në oborrin e PD-s nga Platon Nesturi. Gjithkush që besonte se dorëheqja e Bashës nga kreu i PD-s do të jepte fund halleve të ndarjes së thellë midis demokratëve, ka mbetur i zhgënjur. Pas kaq muaj foltore për të çmontuar atë që ka mbeti nga një lider i bërë cop-cop, pas çdo humbje, pas dy kongresesh ku demokratët ligjëruan ndarjen e ku njëra palë kishte shkarkuar pas një sulmi me hunje me vare mbi godinën e fortifikuar me vargonjë të Bashës, u desh përballja në zgjedhjet vendore në 6 mars për të ulur nga pjedestali kryetarin e fundit të PD-s. Basha më në fund ra, por dëmi është bërë. Fushata e vrerë që fillimisht nisi ndaj tij, duket se ka infektuar në masë demokratët e ndarë në dy kampe që në të gjithë këto muaj shiheshin ose si idhëtar të Berishës ose si mbështetës të Bashës. Tashmë, në hapësirën që ndan të dy palët është një fushë minuar nga të gjithë së bashku, gjë që e bën të vështirë e madje të rrezikshme një bashkim të shpejtë e jo natyral midis kampeve. Basha është dorëhequr nga komandanti i kështjellës, por lufta civile në PD nuk ka përfunduar ende. Madje nuk dihet se kur, por nëse do ndodh, kjo duket se do të bëhet me marrëveshje dhe me lëshime të dyanshme që për momentin nuk dim se a do të ketë vullnet të përbashkët për t'i respektuar. Në tekstin e dorëheqjes së vet, Basha kishte lënë disa bishta që e vinin në diskutim dhe fakti nëse kishte dorëheqjen vërtet apo jo. Kur t'i bëhej më i qartë në draftin e deputetëve të PD-s e të lexuar nga Ali Behaj, ku kërkonte si garanci për bashkimin e PD-s tërheqjen pas nga gara edhe të Berishës, ashtu siç kishte bërë hap pas edhe Basha. Po ashtu vet procesin e ribashkimit, grupi i deputetëve shihte të shtrirë në kohë dhe ku gara për kryetarin e ri të filloi pas një viti, pas zgjedhjeve për pushtetin vendor. E gjithë kjo është interpretuar jo pa shkak si kurthi i fundit i Bashës për t'i dhënë shans një rikthimi të tij, sado e pamundur të duket kjo kur cikli duket i mbyllur. Por politika e kurtheve dhe elitarëve jashtë nuk është diçka e re në PD. I pari ka qenë Berisha që la litarin e tij ndërsa vendosi për pasardhës një lider si Basha, të cilin e ka konsideruar si buratin në duart e veta dhe që mund ta zëvendësonte në çdo rast me veten nëse faktorët apo interesat do kërkonin rikthimin e tij si kryetar. Dhe nuk ka arsye më emergjente ardhja e tij në krye të PD-s, se sa tani kur partia i duhet si mbrojtje ndaj shpalljes non grata prej SBA-s. Reagimet nga profesuesit e foltores për kërkesat e grupit të deputetëve të PD-s ishin kryenëçe dhe inaçore. Me moralin e fituesit në një përballje direkte në 6 bashki, dhe ku PD doli e treta, deputetët për krah Berishës duket se e kishin marrë lehtë faktin dhe se dorëheqja e kryetarit vetëm sa ka hapur fillimin e një procesi që nuk dihet se si do të vijë dhe kur do të mbarojë. Mendja e ftohtë u zëvendësua me nervozizëm dhe reagimi mediatik i foltores ishte se jo vetëm që nuk mund të pranonin kërkesat e kushte, por pala tjetër duhet të ulte kokën pasi në ballafaqimin zgjedhor treguan se nuk kanë shumë votash të demokratët. Ky lloj revanshi një palë ndaj tjetrës nuk duket shenjë mirë. Është shenja një krize që do të zgjasë më shumë se vetë procesi i bashkimit të PD-s. Ka shumë gropa për të mbushur. Aq më tepër që nuk bëhet për kërkesa për dorëzimin e kështjellës apo godinës së PD-s, por kërkesa për të mundësuar bashkimin. Pra, jo pushtim dhe dominim të një pale, por ngjizje e shkrirje interesash për të krijuar një bashkësi të re demokratësh, pavarësisht se për një periudhë kohe ishin në llogore të ndryshme duke luftuar njëri tjetrin. Ndaj, deklaratat e para të Ali Behajit, sekretar në detyrë në PD, duket se u kanë ngrirë buzëqeshjen profesuesve të foltores. Shtyra në kohë e bashkimit dhe ideja për grup negociator, që të diskutoj kushtet se si do të bëhet ky bashkim, ishte mënyra për t'i thënë komisionit të rithemelimit që të mos gëzohen para kohë nga dorëheqja e Bashës. Betejë vazhdon dhe procesi nuk quhet i mbyllur. Vetë vendosi Ali Behaj si kryetar në detyrë, kur dihet se pozicionimi i tij kundër Berishës ka qenë më i ashpër dhe se vetë Basha në këto muaj është një element që duhet futur në llogari dhe që duket se nuk do t'ia bëjë të lehtë rrugën e rikthimit në krye të PD-s, ish liderit historik. Përkundrazi, sa më shumë kohë të vijojë Ali Behaj në detyrën e vet tranzitore, aq më shumë faktor do të bëhet në PD, faktor që nesër do të kërkojë leadership. Jo më kot makineria e përbaltjes së foltores që dikur bënte pis Bashën, tani është drejtuar ndaj Ali Behajt. Frika se rezistenca e tij dhe grupit parlamentar ndaj trysnisë që sa vjen e shtohet e Berishës është element që tregon pasiguri, por nga ana tjetër, është treguar se kriza në PD nuk ka marrë fund, por thjesht ka ndërruar drejtim dhe aktorët që e luajnë. Është tepër herë të parashikohet se si do të shkojë, por nëse së fundmi do të ketë bashkim apo përplasje tanishme do t'i çojë drejt vetazgjësimit si parti. Ajo çfarë dihet është se rruga do të jetë gjatë, e vështirë dhe në të përpjet, dhe fati i PD-s siguri si fizit.